зоня, за три дере тоя. Филим те сеанс дърмецими, озе пайтими, да ми отпалва. I dëmtuari është këtu, kurse i akuzuari ka sjellur avokatin. Atëherë quaj seancën të hapur, le të fillojmë. Fjala për ju, zoti Maqi. Taqi. Por? Taqi, taqi. Ah, no, nuk më falni. Atëherë fjala për ju, zoti Taqi. Faleminderit, zoti gjykatës. Mm-hmm. Kam arritur të vi deri këtu. Mm-hmm. Sepse jeta ime është ndryruar në një derë. Urdhë? Në një ferë. Aha. Dhe për këtë, unë akuzoj një vajzë. Mm-hmm. Sepse ajo më shantazhon. Ajo ka rritur deri në pikën sa kam, ka kërcënuar dhe me jetë. Qetësoni, zoti Maqi, qetësoni. Taqi! O, zoti Taqi, falë. Mm-hmm. Merda këtu të kjo. Kaqë, s'ka. Në regu për, zoti avokat, shkoni dhe thërrisni zonjen ose zonjushën, ta marrë në pyetje, vazhdoni ju lutëm. Mm-hmm. O, Maqi. O, Taqi. Po taqi, Maqi, po së të vjesë. E ke mire, ke Maqi. E, Maqi. A? Taqi. Taqi, më fatë. Taqi. E mire që si femër, a? E mire, a? Nesë, nesë, nesë. Avokat! Maqi. Taqi. Kjo është? Qarpë, qarpë. Halal, halal, që është e nëmës, halal. Vazhdojmë seancën. Zonjushe e nderuar, prezentohuni. Mm-hmm. Përshëndetje, jam Sidorella, 23 vjec, is Miss Albania Kosova, Dzemadani Via Via, is pretenduese e famshme e motit në Alpazar Televizion, dhe tashmë edhe pjesëmarrëse Big Brother VIP 3-si. E kuptoj. Falje. Zonjë, çfarë... Çfarë pasurie keni, zonjë? Në këmbë, këmbë kur flisni, në këmbë. Edhe njëherë, çfarë pasurie keni? Kam një shtëpi 420 metra katror tek kodra e diellit. Kam edhe një dhuratë vogël, një makinë, 100 mjerëse. 120, se pak bojt atë doganë. Palma! Qëtësi, zoti Maqi, më mos... Taqim, pusho, tani të lutëm. Po, zënjush, vëzhdoni, vëzhdoni. Po rogën e televizion, sa e kishit zënjush? 600. 600? Mjero, bë, besera, bë. 600.000 lek, dhe bilisë të me ato taksat së më mbajsin 480.000 lek në muaj. E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. E njëni zotërin për balë? E kam njohur, po tani jam asit nuk duat e so plerës. E kuptoj, e kuptoj, po zonjush, si jeni njohur, si jeni njohur? Po, si ko, zotit Katës, unë dalësëm spes me socet e mija në klube nate. E kuptoj. Edhe gjuajmë kësu... Gjuajmë si këtë tipi këtu. Tipa të dëspëruar, do me thënë si puna e këti. Edhe një natë, 10-12-0 të bëra, arrita dikute 5.000 euro. Të kapja. Ato natë në lokal, kuam të dëdonim në fakt grupin Fisnikët, edhe takova këtë is Fisnikun. Edhe biles ishte edhe në sfond, konga, pëndoj, pse po më qartan, zotri a juaj, vajzë tua e dua. Që, Maqi, Maqi. Taqi, taqi. Taqi, që cit lutëm, vazhdo, vazhdo një zënjush. Edhe këtu ishte i visur si fisatar, me thënë të drejten, së më pëllëseo, ka më thanë kërë super boss, duhet ta kapës me pa tjetër se ta rjepës. Unë johëm aty edhe palacoja më tha, po që ndrove, tha, vetëm dasnorja ime besnike, unë do të mbuloj me para. O, i thas, po, i thas, vetëm e jotja do jem. Direkt më mbuloj me të vërtet me para, cënatën e parë më dha 100.000. 100.000 euro, natën e parë? Po, normalë mërë 100.000 euro, që të duke më këto. Ajde, Maqi, ajde. Më tha, do ndahem, tha, nga gruaja dhe do martojemi bask. Okej, e prita, e prita, e prita nuk u nda. Të qenë pësira, që më tha, do t'jap gjithka dhe t'je jeta ime për... Të paguas, ja, qëtësi, do t'i marrë, dhe t'i tha lekot, pa brek do t'o lëmë. Ashtu lehe, vazhdojnë një zonjusës. Edhe që po thoja, më tha, do ndahem, tha nga gruaja. Okej, tha, s'ndahu. E pasu njëherë, dyherë, arriti muaj nuk nda kjo, tha, se po bon. Erdi një ditë, maskaraj, edhe më tha kësu, si të sanë.
Sembra Ines, si ka fesin në duhe misu, për nuk mundëm i të vesë dëmë se mduke të ta marri vesë glue, dhe më la mua 20.000 euro. 20.000 euro, qa janë ato? Po, fatu, qa do bëjmë e këtë? Iku, au i vesë? E telefonova prap i thas zemër të pak të një takim të fundit. Unë ndërkohë të këto takimet e fundit së bën, i registrova të gjitha. Ashtu, a? Me video puthje, për ca fime, seks, të gjitha, më të gjitha. Erdhi dita se unë ngela papara. I bja telefonit kë nuk ma hapte. Më skuan të mua mëses, mos me bjerë se jam me gruan, mas me bjerë se jam me gruan. Pas, kam gjelur papara. Gjejtha ku të duas. O, thes, mirë se ta të rëgoj unë. Edhe një të dërguar një mesaz. Thes, si të duket kjo video e zemër që kemi dal bask. Isim, kuptohet si ishe. Kuptohet, kuptohet. Thes, do të apëlqen të gruaja jo të këto i thes, të ja dërgoj. Tak, kur hapë celularin unë, të banka kështë një kaluar 50.000 euro. Ja, 50. Okej, thes, haqe të qirë, mojë hoje. Apo ta them dhe këtu, ti them të gjitha që nuk ishe jaf, asper. Si Dorela. U që të zonjus. Ke vendi, po. Pra. Maskara, ta them këtu që ishe impotent. Bile se disë për thoste? Unë sa të japë ty zemra ime, i kam një qime në të ndenjura. E di sa i bëra? I bëra që ti skullte dy. Pra, ju filluat asë... Ti, jesë kaktari gjithë këtyre, sepse diturohesit që të mërep të gjitha të para dhe të mëmbaje mua. Ti nuk e kryve deturimet e tjua dhe të një. Pësoje. Qartë, shumë. Pa, zonjush, si Dorela, mund të alini pak telefoni këtu, ju lutëm. Da njëse na duhet për provat materiale që do ke... Po, qa thua me këtë telefon, unë haj buk, ta thua ti. Po, shpata këtë telefon, ku do s'koj unë? Qëfar kërkon nga zotëriat në regull të një, qëfar kërkon? 1.000.000 euro edhe mbyllim. Zotëri, maqë? Kaqë. Po qaj ka i 1.000.000, mëre, të më bënë kësu mua fësiren, mas të remon. Pa, mëre, taci, ku je pra, 1.000.000 euro si kjas një zë, mi jep su edhe e mbyllim fara. Jepja më mirë gruas edhe, e mbyllë këtë sapë. Po qales grua, në ku ka gruasi, qa izdasnore ka patur. Je si dherpja me rusin, ku se arritje do të mëha. Ja thua ti fjallët së më thua mua, ja thua gruas. Ja. I thua tjeli im, o fryma ime, o zemra ime, o tjeli që më ngro spirtin. Jo. I thua tjeli o masja ime. Nja. I që cijë i mashi, si do leda. Unë diri në 5.000 euro kam, se pëstaj. Atërë trupi gjykues të rishet për të marrë vendimin dhe ju mund të rini 5 minuta bashkë dhe sa gjeni gjuhën e pajtimit. Avokat? Hemore, 1.000.000 euro si? Mua më bërë magji.